Fatos Tarifa ka ardhur së fundi me një libër, i cili është libri i jetës së tij, siç thot ai vet. 17 vjet është marr me këtë libër që janë kujtimet e tij të periudhës kur ai ka qenë ambasador. Por në fakt jo vetëm kaq, zjerohet më shumë se sa thjesht tek periudha kur ai ka qenë ambasador në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të folur për jo për librin vetëm, por ky është rasti dhe ky është momenti, por për të folur gjithashtu edhe për le të themi këtë marrëdhënie shqiptaro-amerikane, e cila her pasere duket sikur errësohet edhe për shkak të historisë fundit që është ajo e shpalljes non grata të Zotit Berisha, por për të folur gjithashtu edhe për politikën shqiptare në këtë moment të zgjedhjeve në Shqipëri, jam pikërisht me profesor Fatos Tarifën. Përshëndetje, mirë se erdhët sonte në Spotlight. Ju faleminderit për ftesën si gjithmonë. Është kënaqësi të vish në emisionin tënd. Është kënaqësi të kem në emision, profesor, dhe nga ana tjetër, un fakt gjithmonë jam në dilemën të të them ambasador apo profesor. Me këtë pyetje më kujton takimin tim të parë me Colin Powellin, sekretar shteti kur sapo mbrita në Washington. Kishte dëgjuar se aty edhe pse ishte sekretar shteti për qendrën e athrisin general. Për shkak të skaluarës si. Dhe një miku im sugjeroi ta pyesja si duhet t'u thrasë këtë etutje. Sekretar, zoti sekretar, apo general. Dhe ai tha me shaka, I like them both. Thotë, më pëlqen të dyja. Më thirë secretary general. E kam të episod në libër. Kështu që ambasador profesor do të ishte një le të themi një mënyrë për t'ju drejtuar. Të vetmet gjëra që kam bërë në jetë.